Shqipet atje. Krashi shqipet atje. Atmosferë, pak atmosferë, nëse mund. Pa, mos tani nëse mundesh. Let's go. Shojmë aty njerëz që po përshëndesin që. Sa nice, sa nice. Ej, po Pas mirë. ka qëllë qika, plot Po qika. mirë me kon. Oh, Oh, qyre më? Merita! Hibra Merita. Po, i përshëndesim krejt, ej, aj, let's go. Qysh më se keni qitë aty Dukagjinin, ej, thuje, shko ndre televizorin, valon që aty. S'po e nisem, për momentin jemi me një pamje të një kafeneje në Bratislav, është full me tifozat Kosovës, Jashtë e fanellat e brend, Kosovës. jashtë e brend, ko ka plot. Gjithandej, kam pas me ardh tifoz prej Shkupit, prej gjitha vendeve edhe sidomos ata që jetojnë jashtë Kosovës, jetojnë në diasporë, krejt keni me i pas në stadion. E kam pas një, ka qenë një problem edhe një pikpyetje se a kanë me i lanë shqiptarët me i, për shkak se është një pjesë e dedikuar vetëm për tifoz Dardan. Mirë po, pjesa tjetër, në pjesën tjetër nuk mundesh me u fut nëse e ki pasaportën e Kosovës. Tash, kjo ishte një tentim për mos me na lon me hi. Po në anën tjetër, para unë sa shqiptarin e kena me pasaportë huaj atë që shkon. S'ka pasaportën e Kosovës, valla. Sa shumë si ka nga i na bë shumë. A, të lutem shumë. Aty të shkon shqiptar me pasaportë Malit Zi, të shkon shqiptar me pasaportë Maqedonisë Veriut, shkon shqiptar me pasaportë Shqipërisë. E përshëndesim Valonin, e përshëndesim Valonin.